Norvegji se jenë bërë ti përdhunim. Shka? Shka pak. Shka pak Norvegji. Te de që këto video përdoren, anenaj. Kojle mos e ki. Te shumë që përdoren. E ke gabu njeren. Shumë e ke gabu njeren. Shumë e. Po valla. Shumë. Mare si kërtnim si qa dush. Dhune që e ke bë e shumë Norvegji unë e te. A, më falë se ty të shi e truni si harë, i se harën okay, rrenat të tua. E rikujtama dhe që... I harën rrenat të tua. Ma, si veç e pasa truni që i harën rrenat të tua. Që ta del prajmë rrenë, se pra një popull. Ej, pra një popull i del rrenë, se. Gacmim seksual ma ka prik të cizën e tani atë i jo, kush ka thënë? I qetë sytë atë... Fort jetë ma marë ti mu gojlën, që është dalën e jashtë. Unë ta... Pse ajo marë të këmëzon një dolë keq me ta mojtë gojlë u tyja. Më afrun ty. Pe i proj me duke të ku më afrun ty. Unë e ty së ku më afrun. Së ku, o, me vërti, po, shumë i paske bu, së si na nivelli njëjtë, o së rajtë për nga simë e vërtet. Së kod një arqivu një arqivu. Ja, ke rajtë për besfortin. O, të zamër, shkëm blejt i plovat, pak edhe hajde fol këtë, shkëm blejt i plovat. Si ki një fjoll shkëm. Ka njëzë me hangë, ka përma qëtë muat. Qa dhe të thonë? Ke rajt për besfortin. Ta ka prek citën. Ska njerës që hajnë buk. Shoj pak bateria, se të pas kanë hargju. Fal, dhe s'po t'i kopë truni mirë. Se për mena unë e buken qëtash, jo. A qa the, pra? Po vje keq. A një qa the dhe? Kur t'i lëshesh bateria, t'i ngon ritransmetim jo me tjetër. Gollim ose ki, jo me tjetër del. Se, ba di hava mishën, se patatë t'i e mishën. Oh, amë.